Për Gjermaninë, një nga vendet kryesore të BE-s, nuk mjafton vetëm objektivi për zhvillimin e zgjedhjeve të ndershme në Shqipëri, por duhen bindur edhe pjesëmarrësit në to për një proces të pakontestueshëm. Mesazhi është dhënë nga kryetari I Parlamentit Gjerman Norbert Lamert gjatë një takimi në Berlin me Presidentin e Shqipërisë Bujar Nishani. Kreu I shtetit zhvilloi një vizitë zyrtare në Gjermani. Lamert u ndali edhe tek investimet e huaja në vendin tonë. Sipas kryeparlamentarit gjerman, niveli I lartë I korrupsionit është pengesë në këtë fushë dhe se vetëm luftimi me vendosmëri I tij mund të ndryshojë tablon. Pengesë tjetër për këto investime sipas Lamert është edhe paqëndrueshmëria politike. Në takimin e Nishanit me homologun e tij gjerman Joakim Gauk, temë kryesore e bisedës ishte perspektiva europiane e Shqipërisë. Gjatë qëndrimit në Berlin, Nishani u takua edhe me përfaqësues të biznesit gjerman dhe të Shoqatës Ekonomike Shqipëri-Gjermani. Presidenti shqiptar bëri thirrje për më tepër investime gjermane në Shqipëri, duke theksuar edhe rëndësinë e tyre për zhvillimin e vendit.